kemi parë se njerëzit përgjithsisht i ka kap indiferentizmi, menefregizmi, mos interesimi për tjetrin, për të afërmin, për më të varfrit, pak interes ka për ato njerëz që janë pa mbështetje, pa mbrojtje, pa përkraje, por në momentin se ti kthehesh vetë në një pjesë të historisë tënde njerëzore, një i tillë, atëherë e shoh se ti ke nevojë për këtë mbështetje, ti ke nevojë për këtë përkraje, ti ke nevojë për këtë rrjet solidariteti që duhet të jetë jo vetëm thjesht një gest, po një sistem vlerash që ka lidhje me solidaritetin dhe vëmendimin për ata që kanë më shumë nevojë në një moment të caktuar të jetës apo në gjithë jetën.